Atëherë, në fakt, prej muajsh tashmë, vendi jonë është në një krizë të energjisë elektrike, duke qenë se jemi kthyer në 6 mujorin e fundit në importues neto të energjisë. Çështja është që energjinë në të gjitha ditët ku ne kemi importuar, e kemi gjetur me çmime mjaft të larta. Ajo që më bëri përshtypje në fakt është procedura e hapjes tenderit për shitjen e energjisë elektrike nga ana e kesh në një situatë që nuk mund të tolerohet, pasi kemi nivelin e rezervës hidrike të kaskadës së Drinit rreth 290 giga, sot ka shkuar 317 gigavator, pra nëse dje kishim vetëm 20 ditë energji elektrike, sot mund të jenë vetëm 30 ditë energji elektrike. Çka e bën shumë të pasigurt dhe shumë të ekspozuar situatën e vendit dhe pikpyetja që ngrihet është se si kesh mund t'i lejonte vetes që të eksportonte energji në këto ditë kur në fakt ne na duhet energjia, si për të plotësuar konsumin vendas, ashtu edhe në momentin që ne kemi patur kontrata të blerjes së energjisë elektrike, të paktën të rrisnim rezervën hidrike të hidrocentralit të Pjerzës, pasi është hidrocentrali kryesor i cili mbahet për shkak të rezervës hidrike. Jo vetëm që nuk ka ndodhur kjo, Ola, ndjes që të ndërpres, por për te kësaj është bërë duket edhe një keq menaxhim, apo jo, dhe në këto dy procedura që janë kryer përsa i përket shifrave. Në fakt, pas publikimit të këtyre shifrave, ka patur shumë reagime dhe kanë folur edhe me zyrtarë të Ministrisë dhe të Korporatës Elektroenergjitike, të cilët kanë thënë që ne kemi patur një rritje shumë të madhe të prurjeve në hidrocentralin e Komanit, prandaj ne kemi prodhuar energji aq shumë sa nuk kishim ku ta çonim dhe nuk e hidhim dot në rrjet. Megjithatë, dy pikpyetjet që mua më ngre edhe pas këtij argumenti që ka dhënë korporata elektroenergjitike është pse ke bler energji në datën 25 mars, pra 5 ditë më përpara ke bler energji ku në pik çmimi ka qenë 300 euro për megavator dhe çmimi mesatar i ponderuar i gjithë procedurës së blerjes energjisë ka qenë 290 euro për megavator. Pra si ka mundësi që të blesh me 290 euro para 5 ditëve dhe sot të shesësh me 150 euro? Edhe bigjos të ishte, do ishte një bigjos me humbje. Por, për mua, mund të jetë deri diku edhe keq menaxhim. Pse e them këtë? Sepse Korporata Elektroenergjitike Shqiptare, po ashtu edhe OSHE, edhe OST deri diku, kanë parashikimet më të sakta të motit. Dhe vetë Ministra Belinda Balluku, dy javë për para, ka thënë në emisionin Opinion që në datën 31 mars ne do të kemi rreshje. Pra pse ble energji për datën 31 mars, 1 prill dhe 2 prill, kur ti e di shumë mirë që do të kesh rreshje?